Një qëndrim tuaj në sa i përket qëndrimit të mazhorancës, tashmë që ka nisur procedurat për shkarkimin tuaj, a druheni se do të keni vërtet fatin e Salvador Allendes? Faleminderit. Po, mbaj pak shnim se. Po e nis me këtë të shkarkimit. Se që unë rrirë pasere me Zotin Berisha, kjo nuk është në një sekret i madh, po do shtë pak më bënë të një sekret tjetër. Unë nuk e kuptoj pse duan të më shkarkojnë. Unë jam vetë ofruar, si kurse dini dhe ju vetë, që nga deklarata publike e Pogradecit dhe në vazhdimësi, për të lënë të detyrë, posën tim, edhe gjithmonë i gatshëm që kjo sakrificë të bëhet në emër të një zgjidhje të kësaj krize dhe të garancive që gjithçka do të funksionoj normalisht dhe në mënyrë demokratike në vënd. Dhe nuk e kuptoj, u intereson zgjidhja e krizës apo intereson shkarkimi presidentit? Po që se u intereson shkarkimi presidentit, kjo është shumë e letë. Hajtë zgjidhim krizën, ikën në presidentit, nuk ka asë një problemë.